Biden apo Trump, cili do të jetë presidenti i ri i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, fituesi i zgjedhjeve të muajit nëntor në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sot do të përcaktohet shumë, pasi do të zhvillohet i pari debat mes presidentit Trump dhe presidentit Joe Biden. Nuk ka ndodhur shpeshherë në historinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës që opinioni të jetë kaq i ndarë për dy protagonistët më të rëndësishëm të jetës politike në vend. Por gjithashtu, kur flasim për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, flasim edhe për njerëzit më të fuqishëm të globit, cili do të jetë impakti i tyre jo vetëm në jetën e brendshme politike të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por njëkohësisht në të gjithë botën, në Europë, por edhe në Ballkanin ton. Miq të Euronews Albania, Euronews Albania, duke filluar nga ora 2 e mëngjesit e ditës premte deri në orën 6 të mëngjesit, do të analizojë në detaje këtë debat. Pritshmëritë janë të mëdha. Përgatitjet e Euronews Albania janë gjithashtu të mëdha. Shpresoj që të na ndiqni dhe nuk do të mbeteni të zhgënjur.